Partia Demokratike akuzon qeverinë për gjendjen e rënduar ekonomike si pasaj që përjetojnë sot shqiptarët. Kryetari kësaj partie, Lulzim Basha, gjatë takimi për 23 vjetorin e krijimit të PD-s në Kukës, u shpreh se kjo mazhorancë po rënon ekonominë shqiptare. Vizioni liberal për një qeveri të vogël, për taksat ulta, për investime, punon dhe funksionon për qytetarët e thjeshtë të vendit, që presin dhe duan të kenë më shumë vende pune. Si parafënim i qenjes, më shumë paran në gjepat e tyre, se sa në gjepat e taksidarve. Nga Kuksi, ku PD mori 3 mandate për në parlament, Basha u shprej se Rama nuk mund të matet kur me qeverisin e djath, dhe nëse kërkon të bëj këtë, duhet të matet me shkolla që kemi ndërtuar, me rrugët që kemi shtruar, dhe me ngritin e rrugave e pensioneve, si dhe me heqin e vizave dhe proceset integruese.